Në moshën 80 vjeçare pas një sëmundje të gjate e të rënd, ndrojet veterani i arsimit në këto treva Syela Skënderi. E lindur në vitin 1934, Syela Skënderi ka qenë një ndër mësueset e para të arsimit shqip. Që nga vitet e 50-ta të shekullit të kaluar me një përkushtim të madh ka punuar në arsim, duke qenë pishtar e arsimit dhe duke dhënë kontribut në afirmimin e shkollës shqipe në Tetov e Rrethin. Me këtë rast në shkollën fillore Liria në Tetov, ku Syela Skënderi ishte edhe mësuese, u mbajt akademi përkujtimore për nder të saj. Me këtë rast fjalim para mësuesve, familjarve dhe shumë të pranishmëve, mbajti Nadira Arifi. Është shumë vështirë që na takon ndonjëherë që të jemi në këto momente kur duhet të flasim fjalët të cilat na dalin prej zemre, për një kolege, për një shoqe, për një qytetare të këtij qyteti, për një mësuese që ka punuar 40 vite e më tepër në këtë shkollë. Kjo vështirësi sot më ra mua. Mirë po, ka përse të flitet. Qyteti i Tetovës ka qenë përpara një qytet i vogël, ku se cilin e njifte. Ka qenë ndoshta pak ma i prapambetur qyteti, po njerëzit kanë qenë fisnik, kanë qenë ndoshta jo për atë prapambeturin e tyre, jo fajtor ata vetë. Në këtë qytet të vogël, dolën familje qytetare të cilët deshten që t'i shkollojnë fëmijët e tyre. Dhe prej atyre familjeve qytetare, rrjedh edhe zonja Syela Skënderi. Shkollimin e saj, ajo e bëri në Tetov, në atë kohë gjimnaz të shkojsh ishte diçka shumë e lartë, se ekzistonte gjimnazi si shkollë më e lartë këtu në Tetov. Prej atyre pak femrave, të cilat e vazhduan shkollimin në gjimnaz, ishte edhe zonja Syela. Syela Skënderi i takon plejadës së krenarisë arsimit shqip në Tetov dhe Rrethin, për punën e saj shumë vjeçare dhe të pakursyer, për arsimimin e gjeneratave të tëra që bartën misionin e shenjtë të mësuesisë.